Se Kosovën e Shqiroj përpjekja shëkullore popullit ton për liri. Populli ynë nuk u pajtua kur me robrin. Ai brez pas brezi organizoj në mënyrat të ndryshme, si pas kove të ndryshme, si pas rëthanave të ndryshme, dhe mënyra e metodat të ndryshme për të ardhur deri të liria. Më meritor, dhe me thonë, për shlirimin e vendit ton, është vetë populli ynë, janë herojt dhe dëshmorët e ti, është sakrifica shëkullore e popullit tonë, është ushtria shlirimtare e Kosovës, ma vonë, janë gjithë ato vujtje të atyre të burgosëve politikë, gjithë atyre organizatave adhëtare që punuan në drejtim të ditës e lirisë. Mirë për në një fazë të caktuar, kur ushtria shlirimtare e Kosovës veç e nisi luftën për liri, luftën armatosur pas përpjekjeve me dialog e politik të Lidhës Demokratike të Kosovës, Ibrahim Rugovës, shumë intelektualve të tjerë, erdhi në pah zhvillimi, organizimi i luftës armatosur të ushtrisë shlirimtare të Kosovës. Ajo e gjeti përkrahjen e gjithanshme edhe në popull, mirë po në një fazë caktuar pas konsolidimit të saj, gjeti dhe përkrahjen ndërkombëtare, e cila u përkrah nga gjithë bota demokratike, ndërsa në një fazë të caktuar për aleat kishte forcën më të madhe ushtarake në botë, NATO-n. Prandaj, kush e shliroi Kosovën, e shliroi populli ynë për pjekja shëkullore e tij, e ndihmuar nga miqë tonë ndërkomtar, vullën për shlirimin e Kosovës edhe forca me ma dhe ushtarake në botë NATO. A ishi me fatë si popull që NATO-ja intervenoj për herë të parë si aliancë ushtarake në një vend për të ndalë gjenocidin, ndërko që edhe tash kur vazhdojnë luftra, krejtë që farë bën NATO-ja dhe shtetë ndërkomtare, është ndim humanitare, ndim ushtarake, por s'kemi pa mund dhe një intervenim ushtarak si në Kosovë. Unë e shoh vetën dhe gjeneratën tonë me fatë që kemi qenë pjesë edhe pjesë e epokës e luftës tonë të armatosur, pjesë e epokës e lirisë, dhe e shoh me fatë popullin tonë i cili ishte i pari, i cili e zgjojnë ndërgjegjen ndërkombëtare edhe e fitur.